Lumiri. Lumiri për çka është i mirë? Vëllai, për Lumiri për kurgjo. Se pas mendimit. E Fatmiri e Ramushi? Kush duhet të jetë kryeministër i Kosovës 4 vitet e ardhshme? Albin Kurti. Pse? Se ka bo boll, e ka shliru pjesën veriore të Kosovës, e ka shtri sovranitetin deri në Leshak. Edhe për këtë arsye sipas teje i meriton edhe 4 vite. Edhe i meriton 4 vite, edhe për të gjona tjera, për rrugën e me, për ekonomi s'ka bo kurgjo, por anë e ka tash me bo për ekonomi. 4 vite tjera po pret. Po. Nderum, të pyes pak për kundërkandidatët e tij. Lumiri, Bedriu, Fatmiri, Ramushi. Si i komenton? Bedriu. Bedriu, Bedri Hamza. Ma i miri. Ma i miri është. Ma i miri ekonomi. Ma i mirë se Albini apo jo? Ma i, për ekonomi ma i miri është. Ma i mirë. Ma i mirë. Lumiri për çka është i mirë? Vëllai, për Lumiri për kurgjo. Se pas mendimit. E Fatmiri e Ramushi? Fatmiri Ramushi ka meritat e veta si të luftës e krejt ato. Po. Ramushi, e Fatmiri po thot autostradën aeroport. Po lejeve po zotin Fatmirin, e me konë kish pas kandidat, po tre e ka pas. Tre, po, për që ata tre në shta? Veç tre i ka, me konë kish fitu ma shumë. Në rregull. Nderum, faleminderit shumë, përshëndes. Çdo të mirë.